Prefekti i qarkut të Korçës, Doris Pirollari, ka zhvilluar këtë të enjtë një takim me drejtuesit e zyrave shtetërore në Pogredec. Sipas prefektit, ky ishte një takim jo vetëm njohjeje dhe prezantimi, por edhe një takim për të diskutuar rreth problematikave që kanë këto institucione dhe çfarë duhet përmirësuar në performancën e tyre. Pjesë e kësaj mbledhje ka qenë edhe nën prefekti Luan Maxhari apo edhe shefi i komisariatit Pogredec Niko Palla. Edhe për të diskutuar së bashku problemet që kemi, që vim të ditur njëri tjetër, por edhe nga ju të njëhet pozicioni i prefektit, një kërkesë e re, një pozicionim i ri, kërkesë e re nga qeveria shqiptare, por e mbështetur me ligj, ta bëjmë 2016, në Korçë kemi diskutuar me drejtor rajonal disa herë, por duket sikur në përrethe kanë mbetur pak të shkëputur, thjesht me një shkëputje që ka edhe nga qendra, por këtë rol do ta luajnë në prefekti, edhe ka luajtur realist, po edhe me disa ndryshime që kemi bërë, duke i hequr sa detyra për rutinë, siç ishte legalizimi, që tashmë realizohet ndërmjet postës, në prefekti shkëputur në pozicion të plot për të koordinuar me të gjithë sektorët të drejtoritë me një qëllim të bashkë. Dhënien e një impulsi të ri punëve shtetit për rajonin ku jemi, të Pogredecit dhe gjithë zonës. Prefekti ka dëgjuar problemet e ngritura, por gjithashtu ka dhënë edhe sugjerime mbi ankesat e ngritura dhe të mbritura tek ai nga ana e qytetarëve. Ndaj detyra kryesore që i ka lënë ndaj drejtuesve ka qenë që qytetarëve t'ju shërbehet me përpikmëri dhe pavonesa.